ישירן דה דימרי סיביאצ'ן. דה פרנברה ארדי ממונדין. ארדי מניטט מחידרין. Njoftim i Komitetit Qendror të Partisë së Punës të Shqipërisë, i Presidiumit të Kuvendit Popullor të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë, i Këshillit të Ministrave të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë, i Këshillit Përgjithshëm të Frontit Demokratik të Shqipërisë. Shok, komunist, punëtor, kooperativist, intelektual, gra e të rinj të Shqipërisë, veteran të luftës e bashkëqytetar. Me dërim e dhimbje të thellë, ju njoftojmë se sot, më 11 prill 1985, ora 2:15, pushoi së rauri zemra e udhëzit të dashur e të lavdishëm të partisë dhe të popullit tonë, shokut Enver Hoxha, sekretari par i Komitetit Qendror të Partisë Punës të Shqipërisë, kryetar i Këshillit Përgjithshëm të Frontit Demokratik të Shqipërisë, komandant i përgjithshëm i forcave të armatosura të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë. Shqipëria e ka të vështirë të besoj këtë lajmë trunditës, por mirisht, a i është i vërtet. Unë da prej nesh themeluesi partison të lavdishme, organizatori dhe udhëheqësi i luftës nacional-shlirimtare e i revolucionit ton popullor, arkitekt i ndërtimit të Shqipërisë re socialiste, mbyllësyt komandanti heroik i ushtrisë son nacional-shlirimtare, ai që krijoi Frontin Demokratik dhe hodhi themelet e pushtetit popullor. Populli jeton ditët e dhimbjes më të madhe, dhimbjes më të thellë, që si shpardh ndonjëherë në këtë tokë të lashtë, të cilën ai rinoi, i dha dritë dhe lirinë ndëruar në shekuj. Dhimbja e madhe i lidh njerëzit më fort me njëri tjetrin. Së bashku mbliden ata në sheshet e qyteteve e fshatrave, nga Dragobia në Konispol, nga Kurabin Devol, në Myzeqe e Dropull, në çdo kënd të Shqipërisë. Çke moj Shqipe, çke moj nënë, që nuk mbash dot në këmbë, çhalli madhë moj të kazanë. Të përkull peshe zis, si flamur në gjysë më shtis. Dhimbsh me këto ditë për fëmijët e Shqipërisë, që aq shumë i donte Enveri, dhe aq shumë e donin çaqin Enver.
të bëni një oxhak. Ka shokuën vënë një takim me voglushët e shtëpisë fëmijës. Që në netët e gjata të dimrit, të rinin ngrohtë si pranë vatrave familjare. Kastra që lindi dhe rriti, për heri mbante sytë poshtë nga rruga, se ja, mos nga qasti në qast, që faqe i piri tyre dhe i gjithë Shqipëris. Edhe e i vinë, po sot, qaj në gurët, qaj në sokaqet. Shëtitore në dëshmorët e kombit, lumi mira njerësve rjetë drejt selisë presidiumit kuvendit poplor. E menduaret sot Shqipërie. Për erë të parë, ullë kokën Shqipërie. Me dhimbje është në zemrën e popullit e të partis, të bashkëpunëtor dhe më të afër të shokut Enver, shokut Ramizalia dhe udhëheqësve të tjerë të partisë të shtetit, me të cilët udhëheqësi kaloi gjithë këto luftra e vështirësit panumërta për të ndërtuar e mbrojtur jetën e re, atë dhe unë tonë socialistë. Prekse dhe të dhimshme janë këto qaste për bashkëpunëtoren dhe bashkëshorten e Çmije Hoxha, për pjestarët e familjes e shokut e Enver. Një jetë heroike në punën e luftë. Vjen populli pranë udhëheqësit legjendar
me lotët e pikëllimit në sy, me mallë dashurinë në zemër. Kush më shumë se ai e desh këtë popull? Kush më shumë se ai luftoi dhe punoi për këtë popull? Çka Shqipëria? Kombi çka? U këput një malë era. Udhëheqësit e partisë të shtetit u shprehën ngushëllimet e thella shoqes në çmije Hoxha, si dhe pjestarëve të familjes. Me hidërim të madh, erdhën pranë familjes bashkëluftëtar, shok të luftës së punës, shok të fëmijërisë e të rinisë. Sa kujtime të paharuara ka secili prej tyre.